Unë jam Suleiman Kllokoqi, kjo është shtëpia ime. Mirë se vini. Do t'ja prezantojmë pika shkurta shtëpinë time, të cilin e kom bo për shumë vite. Kjo është hymja. Ku fillu me ndërtu dikun para 5 vjetëve dhe dalin nga dale, masi nuk jam biznismen, shto si shtëpia ka shkue, shtojn me duke u mbledh rrogat edhe ndoj kredit nga pak edhe kështu kom fillu, por kom ta shtëpin me boje, thom e kom fillu vet me ndërtu, prande jo ma dhurus që shtëpin ta bojm vet e jo shtëpin ta blen të kaqshme, se sa do kodo si cili njeri e ka shien e vet dhe une kom nis me një arhitekt Luan Dalipin, i cili më ka ndihmu shumë, e apo unë i kom ndihmu atina me dëshirat e mija, se qka unë du për i shtëpis, dhe kështu zbashku, kena fillu shpin edhe kena vo për shumë vite. Jo mi knaqën më shtëpin se i njih një groci edhe knasia shumë e madhe se qdo detaj, qdo se një kom po vetë me familje. Pra ndë i njih në shumë mirë edhe unë edhe familje në shtëpi. E the dhe vetë që ke bosh dhe detalj krejt se i ka qenë ideja jotja, po që shë ke ideu krejt konceptin e shpis për me bo? Po, shiko, ajo dëshira, dhe dëshira ime dhe gruës ti me më i me thonë që edhe kënë fillu shtëpin me ndërtu kanë qenë edhe thmija pak të rritën dhe ashtu si zbashku do të bojnë një dhomë të madhe kështu ku do të rrinë, do të bojnë një dhomë pak anër, do të bojnë 4 dhomë manal, do të bojnë një pishinë, do të avojmë një obor edhe kështu së bashku, gjithmonë e kena marë vendimin, mi thonë vërtetën nga njerë kumik për vendive të tynë edhe kom vepru vetë, ma si të isha, ma si jam i artit, e nështë e kom synin pak si kamerman, kështu të bëjt disa sene, ju kumik, po ma vonë, ata më kanë këndërshtue, si një parlament kena qenë familjes, po në fund ka dalë sukses shumë dhe jena shumë të knaqëm. E një është shumë rëndësi me një grotësi, me një knarësin shpe, e vërtej se gjithë e ndimat knarësin shpe edhe vendin e kom gjithë kom zlatarë, se me thonë vërtej dhe mazi Prishtinë kom jetu në qendrë, kom da gjithë mund me ikë pej qendrës me dalën periferi. E ky zlatari për mërë, dhe me thonë anë atjetër e gërmisë është ajri ma i bukur në Prishtinë e rëthinë e Prishtinë, sidomos për muë. Nuk do të thotë për tjertë, po për muë është edhe një knarësi. Shumë herë këto është dilin mëngjes, shkoj me vetur në qytet është ende mjekull. Pra ndaj thëmë si vetura që i dënë karburantin e mirë, edhe njeri ju ka nevoj për oksigen të mirë dhe të pastër. Këto aso biliqi, asë gjënë u vjenë, është vërtet një knarësi që e gëzojnë familja. Okej, zoti Kllokoqi që jemi në hymje, po atë nga tregon paka shumë qka ka në hymje për me vazhdu pasaj edhe dhe këtë. Hymja është djali i motrës, për shemull është ke pasqyre që ma ka pruhe nga Suedia. Ajde një pasqyre thjesht për në hymje, kështu njerës kanë qepë para se ty në shfi, ose kur dalin, me qenë kështu pak ma mirë dhe e kom lanë. E kështu, thoma din, kështu mundu kështë që thmija i e shtëpia ime nuk është luksoz, është normal, edhe një njeri me një moshë si une 64 vjetë nështë e kam rritu një shfi, pak me shiju, edhe une kuma rritat e tashtë këtë moshë. Hymë mrena, mrena është një salon, është shumë i gjonë saloni, shumë i madhë, është nuk ka dhoma në salon, s'ka asë gjë për shkak se, mi o thonë vërtetën e kam qëtë hapsirë, hapsirë kam qëtë shumë edhe kështu që e këna lanë komplet një katërsht me një hapsirë shumë të madhe. Dhe lirë e shëtitim i këto, në që ose dikur dëmë për fëmive, intimitet pak ma shumë atër e ka dhomën e vetë në alë ku e ka kompjuterin i ka sënë. Po familja si familja, kjo është ashtë një dhomë shumë e madhe, ku është e përbëm prej edhe kuzhinës, edhe një televizor gjithmonë, ma se jëmë kështu si kamerman, kom qef me pas televizorin shumë të madhe. E di që kërë e kom lejat Neptun e kom marë maj madhe si ka qenë me masi, se salona dhe distanca, e lypë një televizor shumë shtë të madhë. E kom një kamin, i cili është, edhe si nuk kom nevoj për kamin, përshka këse e kom nxemjen me rrymë, termopumpë, si e thojnë këta që ma jep 1 kW margën e këtri mje falas, dhe i kom edhe solartë në altë, edhe prandej rrymën e kursej mjaftë, komplet nxemja shpisi është dikon 300 metra,
dimnit nuk paguaj rrymë shumë se 100 euro. Për shkak se janë solar, thash edhe shtëpia është me izolim veçse stiroporit dhe mjafton është shumë mirë. Kaminin vetëm nga pak ja ndihmoj, më shumë e kom për dekor kombe, edhe si nxen, e ka efektin e vet shumë. Kaminës në periferit Prishtinës shumë edhe në alet rryma, edhe nuk punon, dhe me thonë nxemja, po kamini gjithmonë e mbulon rryme dhe jep në falë nxotësie, si lirisht mojt njëri me fjetë. Oshtë kamini shumë i madh ashtë, oshtë aqë sa oshtë dikun 1 metr, më do këtë 1 metr edhe centin, oshtë kamini edhe dru, edhe qarto si mujt me ngrohë, edhe në qëfse rastisht rrymë anale, si që nalën periferit Prishtinës. Po shohim ne kombinim të 3-4 ngjyrave që po dominojnë këtë në salën. Apo na tregon pse pikrisht i keni zgjedhë këtë ngjyra edhe cilat janë ato tipare ndoshta që i merrni prej këtyre ngjyrave? Po kjo është e gjelbërta që e jep atë ngjyrën e bashkës, barit, malit. Që e jep shumë, a të televizori pak është kjo ngjyra si shampanjë, si i thojnë këta, se sa do pak ta thej, dhe me thonë, ngrocin. Por, mu i me thonë, vërtetën, këto janë dy vendet, ajo është kërë i shikojmë televizorin për më afer, këto është kërë në vinë pak musafirë që kemë, që nuk e pëshojnë televizorin pak i largoj, Këtu në shumë e du edhe sanet e vjetra, këtu e kom një pashyre, kom pa një katalog, një vend mirë edhe kom si një farloj dekore me disa suvenira që janë që për synin tim janë shumë të mira dhe më pëlqejnë. Kamini është, aty thashe dhe njerë, kamini është shumë i mirë i cili vërdet e ka efektin e vetë edhe për ka syni, po është, nuk është vetëm për ka syni, po e jep edhe nxehtësin e vetë. Që ka pospikuat këtu në salon është edhe kjo muri këtu që është këtë gja interesant. Muri... Në të regu ideja e këti muri? Muri është me muri, këm dashtë me, thash është pak edhe kjo si një loj shampajnë, se dhe këm dashtë murin, edhe të bungu që i këm këta drut, edhe hekurin, mi lidhë këto të trijat bashkë. Edhe i këm lidhë të trijat edhe është një farëm. Nuk është në gjyra e randë, është gjyra shumë e letë dhe përsy është e letë. Ju përshifni se edhe poshtë këtë laminatin si është në gjyra adine si loj drunit. Edhe këm dashmi përshtatë, dhe me thonë edhe pashyria është një loj druni. Këm përshtatë drunin, këm dash shumë me murë, me poshtë parket. Parketin këtët nuk këm dash se Me thonë vërtetën, nuk jem adhurus i shumë i tepihave poshtë dhe i perdeve, përshka këse, unë e thomë si gjdo shtepi me perde, ato duhet gjithmonë më bledhë plohnin. Pra ndaj fështirë është me majtë pastër atë, se plohni është plohni dhe për tonë për perde dhe gjithmonë do të ke plohnë. Pra ndaj, kom qefë ndryqim, shtepia, sidomos kjo kati përdhejës, shumë kumlon drita, Dhe me thonë se drita ndryqimi është për njeri ju në shumë e rëndësi. Që ju përshqip njësa dritë është edhe që nuk kom asë një dritë të vejzën. Pra ndrej, këmë dhe në rëndësi shumë ndryqimit. Ndryqimi është me rëndësi. Kjo tavullin këto është prapë në karë dhurat prej Suedis. është një, që thonë këta, vishnje. Në gjyra dhe në cilja shumë e lezecme e vezën, është kështu pak e mirë, me gjithë kuzhinët cilën e këmë thy pak me të bardhen. E këmë dhënë edhe kështu, dhe me thonë, ndryqim ka gjithë kënë. Për mu se marë hapsire në shkallëve, janë këta shkallët, që janë shumë të sigur të shumë të mira, dhe nuk e kanë marë hapsinën. Dhe këtu dishta me undojë, sepse ndështa bringa e gjdo njëriu që po fillon me ndërtu shpijën, hapsira e madhe që janë marë në shkallët, e këtu përshojmë që ka shumë pak hapsirë që të kanë marë shkallët. Tregona pak edhe për shikusit i din e ndërtimit shkallëve që ke bu. Po mi thonë vërtet, adin i din, tash po egzistojnë, adin Loj-loj faqe në internet, a din me shikue loj-loj arkitekti, loj-loj shtëpia në përbotë si bohën, dhe duke shikue, edhe në përfundimi bisidova me arkitektin, thash, qëka kishna me mujtë me bëgë kështu? Unë e vetëm dëshiren, a i tha, po, bohët e realizohet ajo punë, dhe mendime në arkitektit, thash i bohën edhe shkaltë.
Po, do është njeriu që ka donë, që ose është arhitekti mirë dhe hinë bised me te dhe gjatë bisedimeve, unë i shtroj kërkesat e mijat, kurse ai disa mund më realizu, disa thët jo, nuk realizohet dhe ashtu në fund e gjem një kompromis edhe edhe shkallët kështu i bono. Me thonë të vërtetën, pak o janë këta, si i thonë këta gilinderat, janë pak prej hekurit, si rallë dikush i përdor, po mu qatë shumë këto mu kam boje duke shiku në për shtëpia këto gjama që i kam bo gilindera dhe mu nuk më kam pëlqy shumë, kam bo baj këto gjama të dhe gjami shumë lypë, adin edhe pastrim. Gjitho gjamë, pa marë pasysh plohni që nuk e shenë me sy, plohni do t'i hynë gjami dhe do gjitho ditë pastrohet ajo. Pra ndaj jëmë shku, adin që si shtëpia ime mështë ketë shumë plohnë, si pe perde, si pe gjamave, si pe poshtë, adin të pihave dhe me thonë sa ban pak në plohni mështë në gjitet në për vende. Ajo ka qenë për shamull një ideja ime se plohni o plohnë. Po vazhdojmë edhe tash pjesën e dytë. Këtu është fillon nga biblioteka, këtu në koridor. Fon edhe me këto. Që kjo është biblioteka, po nuk është e mbushur plot. Se ka më ende nëpër paketa shumë sende. Edhe këtu jënë disa prapë kom ndryqim, shumë të bukur me një panoram të Matiçanit. Edhe kom në ndryqimin këtu, këto lampat që jepe një farë. Nuk kom deshtë lampë klasike të i bëj, ndryqimin këtu. Jënë këto pes poqa ma interesante edhe këj kulmi si nuk kom dashtë. Edhe kjo ka qenë ideja jote? Po, ideja ime se nuk më desh të jetë thatë. Po të vënoj disa dru, kështu i kom marrë në dëqenë, disa dru djetër edhe kështu. Po së pjesës e bibliotekës ku shojme edhe një arkitekturë, një orientim, ko za përshtatshme për një familje? Po. Po, ju mundu, them kështu, në atë sa ku mujtone, këto është dhoma ime, shumë e thjeshtë. Oshë një fotografi e rinisë ime, kur kom qenë student. Ok. Po pësë dhomës edhe pjesës e garderobës, po shojnë pak edhe një pjesë... Oshë garderoba, oshë banjo atje. Këto është pej dhomës timës, dalën e në këto me një terasë, si thojnë, po këto është me rëndësi kur jenë malë, pak mi pas edhe rjetët për miskoja dhe këto mizat, pra ndaj është rjetët këto dhe hynë këto, këto e kom një loj fitnesit vogël timin, ku shtroj kohë mas kohë e pak sa do këtë takon vetin, këto pak edhe të boksë nga shqytarë, pa boksë nuk mujmë. Të ushtrojmë këto dhe kom këtu një nejë, ndojherë vjenë dikush edhe pim nga i godi shka dhe bojmë fitnesin, edhe ma mirë edhe ka është një bukurie, edhe është një pamje ma ndër për këtu ujtë, e ki natyren, e ki natyren, e ki arjen e pastër. Ajo është për shemullë shumë që i kom zedhë këtë vend për shkakarit pastër. Se ve gërmija vetë me onë Prishtinë që i epe dhe kur nuk i kena këto ato obiliqë, si thojnë të najdjen që ka ra ajtimi obiliqët, po i kena një knasësi vërtejtë. Vazhdojmë edhe me prezentimin e dhomave tjera? Këtu thash post të rasë është banjo, një banjo këtu në dhomën time, me garderobë me këto balkon, këtu është një dhomë për musafirë, këtu ma shumë mirën edhe gruja me hekurosja sen, po është edhe një dhomë për dashamirë si në vjenë të herë musafirë, si fështirë vinë me bujtë musafirë, për që Prishtina ndalit në herë një musafirë, edhe kështu është. Kjo është prapë kjo koridori, këto i cilë është shumë i gjanë, edhe... I cilë vetë një këtu me pasë kështu? Po, gjithmonë thashë në
me arritektës, shto është doma e qunë idealit, cili momentalisht në Londër, të studiu masterin, por e kalon dhome kështu. Të gatshme? Në gatshme, kur vjen gjithmonë e ka dhome në vetë, dhe është vajzë e cila, këto është një banjë tjetër. Po s'ka dritë, zdi sa shifët se dritë s'ka. Dishka rrima si tash ma herët për në analit, thone për fshat. Latajt edhe kështu dhoma e vajzës prap me një ndryqim. Kuptohet vajza pa pashqyre, s'ka pashmink, me thonë gjithat elementit. Kurse djali ka rugby ato të futbolit, këto sanet. Kjo është një shtëpi, thonë, cilin për 5 vite, si thojnë angles step by step, hap mas hapi të investu nga pak. Po, gjatë këtyre viteve që këtu investimeve step by step që përmend edhe ti, sa është koste a kritë kësaj shtëpije në shtetë? Me të regu për kritë njerëzit që në shtetë dëshirojnë, pasi të shojnë këta me bu shtëpinë si për te, sa ka në hargju? Po shika, më ju thonë që për afërsisht i kom hargju te i dikon 300.000 euro, po të them, ajde edhe nështë 300 teja, te në 300 e kom në mëruhe, po më ndej edhe një 20.000, di dikon 320.000, por tash du të me shtu koston, se ka 2 vite që është rritë kjo, unë kom pas fatë me ndërtu para se më ngritë qmimet e punëtorve, qmimet e hekurit, i cili është bo 3 fish ma shumë, prandaj çmimet janë rritë shumë, prandaj kostët tash e kësaj shpime me çmimet si janë sot, janë shumë atë malta. Se sa kur e kom barone para 3 vjetëve që kom krye shtëpinë, para 3 vjetëve që kom krye. Prandaj kostët tash është që shtojnë nështë edhe si kom dëgjuhë se edhe 50% rritë çmimi e këtyne. Me thonë të vërtetën, me këtë çmim, sa janë sot hekuri, sa është e cimento, e mjeshtrit, punëtor, sa u rritë, zdi jashtë në ujtë me maruaj. Se ki ku marqit që të atë për këtë shpi, thasha di më vile pleçni, ta kom të ratëllë, kërë kom dëftu. Falemi e si juve, që të mënjë të mirë se ardhët të shtatëshë. Gratësit gjithë më.